Në këtë shembull do ju flasim për konstanten npos. Kjo është një konstante e klasës std string dhe ajo kthen një vlerë true kur karakteri nuk gjendet. Pra, kërkesa jonë është, pra ushtrimi jonë do jetë i tillë që mund të deklarojmë një string me një vlerë të caktuar dhe një karakter, që ky karakter do duhet të verifikohet që ndodhet në string ose jo. Kjo konstantja do duhet që të kthejë një vlerë konstante, por ajo kthen vlerën true kur karakteri nuk gjendet. Ndërkohë, kjo konstante shoqërohet me funksionin find. Dhe si do veprojmë? Fillim fare, le të krahasojmë. Pra, po krahasoj me një and dhe një if, dhe pjesën e ifit po e shoqëroj me str, pra me stringun, funksionin tonë. Çfarë duhet të gjej ajo? Duhet të gjej të kontrolloj që nëse ky karakteri, kjo th-ja, nuk gjendet. Atëherë vendos baras dhe këtu jam në pjesën nuk gjendet. Atëherë string dy pika dhe vendos konstante. Kjo konstante domethënë është duke pyetur që karakteri jon nuk gjendet. Atëherë nëse ai nuk gjendet, ne po afishojmë një koment për karakteri. Po mund të vendos që shkronjën e, mund ta vendos brenda thonjësës teke, dhe këtu i them që nuk ndodhet, nuk gjendet në string. Po kaloj për tjetër. Po e mbaj copy-paste këtë gjë, sepse po e përdor edhe për rastin else, do të thënë kur pjesa else do thotë që ai u gjend si karakter. Dhe thjesht heq nuk dhe pa lë. Dhe bëni run, do shikoni që automatikisht ai kthejmë vlerën. Vlera false nuk afishohet dhe afishohet, pra vlera true nuk afishohet dhe afishohet vlera false. Por mund të rastisë që mund të pyesim në këtë forme. Për shembull, unë po i bëj copy paste këtë gjë. Dhe do t'i bëj run, patjetër që ajo është e ngjashme me të parën. Por nëse do ndryshoj pjesën e pyetjes, pra nëse i them pikërdisë barës, do të i them që e ndryshme, por ndërkohë jam duke pyetur që karakteri jon gjendet në string. Në momentin që ai gjendet në string, do duhet të ndryshoj edhe degët e saj, pra gjendet, edhe këtu t'i them nuk gjendet. Pra, ne mund të pyesim tani me mëucën e saj për ta kthyer në pjesën e pojimit. Pra shikoni, është e njëjta pamje.